Të dashur dëgjues të Radios Ngjallja, mirë se erdhët në emisionin ton rinor ortodoks. Është gjithmonë një gëzim të jemi së bashku në këtë hapësirë ku përpiqemi të ndajmë jo vetëm njohuri për besimin ton, por edhe të reflektojmë mbi jetën, zgjedhjet, sfidat dhe pyetjet që secili prej nesh mbart në zemër. Ndoshta edhe sot dikush po na dëgjon duke udhëtuar me makinë, dikush tjetër është në punë. Një student po përgatitet për provimet, një i ri po mendon për të ardhmen, ndërsa një tjetër po kalon një periudhë pasigurie. Tema që kemi zgjedhur sot është një nga ato tema që nuk i përket vetëm të rinjve, por çdo njeriu që dëshiron ta jetojë jetën e tij me Perëndin. Thirrja ime. Si të zbuloj vullnetin e Perëndisë për jetën time? Si një varkë pa drejtim, e jani o mishemi në limanin e Zotit tim, Është një pyetje e madhe. Një pyetje që nuk fillon në universitet, as në ditën kur zgjedhim profesionin. Është një pyetje që fillon shumë më herët. Ndoshta kur për herë të parë kuptojmë se jeta nuk është rastësi. Se nuk jemi në këtë botë thjesht sepse ndodhi, por sepse dikush na deshi, dikush na krijoi, dikush na thirri në jetë. Dhe ai është Perëndia. Dhe nëse ai na krijoi me dashuri, atëherë me siguri ka edhe një qëllim për secilin prej nesh. Por këtu lind pyetja: si ta njoh këtë qëllim? A flet Perëndia ende sot? A mund ta dëgjojmë zërin e tij? A është vullneti i tij diçka e paarritshme? Apo është më afër nesh se sa mendojmë? Këto pyetje do të përpiqemi t'i trajtojmë së bashku gjatë këtij emisioni. Dhe do ta bëjmë jo vetëm duke folur me mendimet tona, por duke dëgjuar shkrimin e shenjtë, përvojën e shenjtorëve dhe urtësinë e etërve të kishës. Çfarë kuptojmë me vullnetin e Perëndisë? Kur dëgjojmë këtë shprehje, shumë njerëz imagjinojnë sikur Perëndia ka shkruar një plan të fshehtë për jetën tonë, dhe ne duhet ta zbulojmë me çdo kusht. Madje, disa jetojnë me ankthin se mos zgjedhin gabim. Po sikur të mos jetë ky profesioni që do Perëndia. Po sikur të mos jetë ky personi me të cilin duhet të martohem. Po sikur të marr një vendim dhe të humbas planin e Perëndisë. Janë pyetje që duken të arsyeshme. Por nëse i lexojmë etrit e kishës, vrejmë se ata nuk fillojnë me këto pyetje. Ata fillojnë me diçka tjetër. Ata na thonë: mos pyet fillimisht çfarë duhet të bëj. Pyet më parë kush po bëhem, sepse Perëndia nuk është i interesuar vetëm për profesionin ton. Ai është interesuar për zemrën ton. Shën Serafimi Sarovit ka një thënie që është bërë e famshme në të gjithë botën ortodokse. Qëllimi i jetës së krishterë është fitimi i Shpirtit të Shenjtë. Sa ndryshe tingëllon kjo nga mënyra se si mendon bota. Bota na thot: bëhu i suksesshëm, bëhu i pasur, bëhu i famshëm, bëhu dikushi. Ndërsa shenjtorët na thon: bëhu i Krishtit, sepse kur njeriu bëhet i Krishtit, gjithçka tjetër merr vendin e vet. Drejt limanit të përshpëtim, Dëgjues të dashur, ndoshta në këtë moment dikush po mendon: po unë, si ta di nëse Perëndia më flet? Dhe përgjigjen nuk do ta japim ne, do ta jap vetë shkrimi i shenjtë. Le të kthehemi pas në kohë, në një tempull të qetë, në një natë të heshtur. Aty ndodhet një fëmijë. Emri i tij është Samuel. Ai fle pranë arkës së beslidhjes. Papritur dëgjon një zë: Samuel. Ai zgjohet me një erë. Vraponte prifti Eli: më thirre? Jo biri im, shko e fli. Samueli kthehet. Pak më vonë përsëri dëgjon zërin. Përsëri shkon. Përsëri Elia i thot se nuk e ka thirrur. Herën e tretë Eli kupton se nuk është ai. Është Perëndia dhe i thot Samuelit: nëse të thërret përsëri, thuaj: fol o Zot,
sepse shërbëtori yt po të dëgjon. Sa e bukur është kjo lutje. Nuk është një lutje ku Samueli kërkon diçka. Nuk kërkon pasuri, nuk kërkon sukses, nuk kërkon mrekulli. Ai thjesht vendos zemrën në një qëndrim dëgjimi. Ndoshta këtu fillon edhe zbulimi i vullnetit të Perëndisë. Jo duke folur pa pushim, por duke mësuar të dëgjojmë. Dhe kjo, të dashur dëgjues, është ndoshta një nga sfidat më të mëdha të kohës sonë. Sepse jetojmë në një botë ku ka shumë zëra. Na zgjon telefoni, gjatë ditës dëgjojmë lajme. Më pas rrjetet sociale, video, reklama, muzikë, komente. Ka zëra kudo, por në mes të gjithë kësaj zhurme, duhet të mendojmë, a ka mbetur vend për zërin e Perëndisë? Limanin e Zotit tim, atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim. Atje ka paqe dhe qetësi, dhe shpresë të vërtet për shpëtim. Të dashur dëgjues, në pjesën e parë folëm për Samuelin dhe për thirrjen e Perëndisë që vjen në heshtje. Por sot duhet të ndalemi tek një pyetje shumë e sinqertë që shumë prej nesh e kemi menduar të paktën një herë. Nëse Perëndia flet, pse shpesh nuk e dëgjojmë? A është problemi se ai nuk flet, apo se ne nuk jemi të aftë të dëgjojmë? Etrit e kishës japin një përgjigje shumë të thjeshtë. Perëndia nuk mungon kurrë, por zemra jon shpesh është e zhurmshme. Në librin e 3 të mbretërve, profeti Elia kalon në një moment shumë të vështirë shpirtëror. Ai ishte i lodhur, i friksuar dhe kërkon Perëndin. Dhe shkrimi i shenjtë na thotë se ndodhi diçka e jashtëzakonshme. Fillimisht erdhi një erë e fortë, por Perëndia nuk ishte në erë. Pastaj erdhi një tërmet, por Perëndia nuk ishte në tërmet. Pastaj erdhi zjarri, por Perëndia nuk ishte në zjarr. Dhe më pas erdhi një puhizë e lehtë, një heshtje e butë. Dhe aty ishte Perëndia. Sa do me thënë se është kjo? Perëndia nuk shfaqet gjithmonë në mënyra dramatike. Ai nuk bërtet. Ai nuk imponon veten. Ai flet me qetësi. Dhe këtu fillon problemi ynë modern, sepse ne jetojmë në një botë që nuk di të heshtë. Unë të doja t'i referohesha Shën Paisit, i cili thoshte: kur njeriu mbushet me zhurmë, nuk mund të dëgjojë zërin e Perëndisë. Dhe kjo zhurmë nuk është vetëm jashtë nesh, është edhe brenda nesh. Është ankthi, është frika, është krahasimi me të tjerët, është mendimi i vazhdueshëm. Çfarë do të ndodh nesër? Është dëshira për të kontrolluar gjithçka. Dhe ndërsa zemra jon është plot me këto zëra, zëri i Perëndisë nuk mungon, por nuk gjen hapësirë. Le të marrim një shembull të thjeshtë. Mendoni për një gotë me ujë. Nëse e tundin vazhdimisht, uji bëhet i turbullt, nuk pasqyron më asgjë. Por nëse e lëm të qetësohet, atëherë mund të shohim qartë në të. Kështu është dhe zemra e njeriut. Kur jemi gjithmonë të shpërshëndruar, ne nuk shohim qartë as Perëndin, as veten tonë. Shën Porfiri thoshte: Perëndia nuk bërtet, ai përshpërit në zemër, dhe për të dëgjuar, duhet të jesh i qetë, sa e thjeshtë dhe sa e vërtet. Ndoshta problemi ynë nuk është mungesa e përgjigjeve, por mungesa e qetësisë. Dëgjues të dashur, deri tani kuptuam diçka shumë të rëndësishme. Perëndia flet, por ai flet në heshtje. Tani lind pyetja tjetër. Si të dallojmë vullnetin e tij në jetën tonë konkrete? Etrit e kishës nuk na japin një formulë magjike, por na japin një rrugë. E para është lutja. Shën Isak Siriani thot: lutja është biseda e mendjes me Perëndin, por lutja nuk është vetëm të flasësh. Është edhe të mësosh të dëgjosh. Një njeri që nuk lutet është si një njeri që nuk e njeh zërin e mikut të tij. Si mund ta dallojmë vullnetin e Perëndisë nëse nuk kalojmë kohë me të?
E dyta, shkrimi i shenjtë. Në Ungjil ne nuk lexojmë vetëm histori, ne dëgjojmë Krishtin. Sa shpesh kërkojmë përgjigje kudo, por harrojmë fjalën e Perëndisë që kemi afër. E treta, misteret. Në jetën ortodokse, vullneti i Perëndisë nuk zbulohet vetëm me mendime. Ai zbulohet me jetën e kishës. Në rrëfim, njeriu pastron ndërgjegjen, në kungim, njeriu bashkohet me Krishtin dhe me një zemër të pastruar shikon më qartë. E katërta, ati shpirtëror. Shën Antoni i Madh thoshte: ai që beson vetëm mendjes së vet, ka zgjedhur një udhëheqës të rrezikshëm, sepse njeriu shpesh ngatron dëshirën me vullnetin e Perëndisë. Prandaj kisha na jep udhëzim, jo për të na kufizuar, po për të na ndihmuar të mos humbasim. Tani do doja të tregoja historinë e një tëriu dhe të Shën Paisit. Një i ri shkoi tek Shën Paisi dhe i tha: "Unë dua të di vullnetin e Perëndisë për jetën time." Shën Paisi nuk i dha një përgjigje të gjatë. E pa dhe i tha: "Bëj sot atë që është e mirë, dhe nesër do të ndriçohet rruga." Kaq thjesht, sepse shpesh ne duam të dim gjithë jetën tonë, por nuk jetojmë as ditën e sotme si duhet. Të dashur dëgjues, ndoshta dikush që po na dëgjon sot është në një udhkryq të jetës. Ndoshta po mendon të largohesh jashtë vendit, ndoshta po mendon për martesën, ose ndoshta thjesht ndihesh i pasigurt për të ardhmen. Edhe pyetja në zemrën tënde është: apo zgjedh drejt? Për sot, kisha na kujton diçka shumë të rëndësishme. Perëndia nuk është larg nga vendimet tona. Ai është brenda jetës sonë. Ai nuk na lë vetëm për të zgjedhur në errësirë. Ai ecën me ne. Ola Shën Porfiri thoshte: mos u shqetëso për të ardhmen, mëso të duash Krishtin sot, dhe ai do të çojë aty ku duhet. Kjo është çelësi, jo ankthi, jo frika, por besimi. Të dashur miq, sot nuk kemi marrë një hartë të plotë të jetës, por kemi marrë diçka më të rëndësishme. Kemi kuptuar se vullneti i Perëndisë nuk është një sekret për të zbuluar, por një marrëdhënie për të jetuar. Sa më shumë afrohemi me Krishtin, aq më e qartë bëhet rruga jonë. Ju falenderojmë që ishit bashkë me ne në këtë emision. Miru të gjofshim në emisionin e radhës. Praktisuri haruar, si një vaj